Parashikim i fortë edhe i guximshëm, ideal te kjo ndeshje, po besoj e përmend edhe ti Francën, kështu si Fiton Franca, fiton në rezultat. Tëra është lojë, të dytë e meritojnë ku kanë mërri, kështu që aty secili lun për me fitu. A mund të quhet befasi Maroku? Jo. Nuk e di që ka qenë edhe edicioni Jo. e kalum në këtë fazë. Që po ta lidhi një sen, kur u kanë Parisi e ka pas Mbappe, Neymarin, Messin, ka pas super lojtar. Edhe se ne ka marrë Championsin. Kur? Po, e tash ka ardhë Parisi si vjet e ka marrë Championsin me Me lojtar. qita lojtar që Po. që po menon me marr Franca. A po kupton? Nuk o çudi të sena, për shembull. Tash edhe Reali ka super lojtarë. Po nuk ka qysh e kanë pas për shembull Ronaldo në atë kohë. Ku kanë Benzema, Ronaldo dhe mes fusha u kanë për shembull Barcelona ka luajt me Pedron. Modric, Kroos. Po, Barcelona ka luajt me Alexis Sanchez edhe me Pedron e kanë fitu tripletën e kur e kanë marrë mandena lojtarë tepër të mirë kanë ble. Po. E maj me kur e kanë ble Coutinho, u pa të bo Ko e zap Ka qenë ajo faza e Barcelonës, ko gjë me kështi politikat gabume të blemjes. Po, amo, që më thonë, din me çudit ekipet e vogla, a din se e marrin zemër, që thojnë ana, marrin zemër në fushë edhe s'lëshojnë dojnë me të hangër e s'ta lojnë topin, edhe Mbappen mundën me bloku, si qysh e kanë bloku Messi nga 3-4 veta. Hiç nuk ka të lashe, veç Mbappe si duhet një person tepër i shpejt në mbrojtje, edhe Mbappe besoj që mundet me bloku. Me dy lojtarë me bë me pas shpejt, Mbappe bllokohet shumë lehtë. Mbappe bllokohet me dy lojtarë shpejt, po lirohen edhe një tre shpejt tjerë që i po. Po, edhe Dembele, po Dembele është dyqysh si pula pa kry. Barcola, Olise. Ja, qëre, dorën zemër, Dembele është si pula pa kry këtë lunë. Jo. Që thu kanë, edhe në Barcelonë, edhe, po, ai mas pari me krosu nuk. Dembele topin e artë e ka marrë, ti po Po, në rregull, be, topin e artë e ka marrë se shumë lojtarë që tash janë Ka qellu aty. Ka qellu. Aty ku duhet. Po, Ka qellu e ka vakt, a din qysh Paris. ka ardhë momenti. I ka ardhë momenti, po nuk e ka Dembele topin e artë me merit. Ti shkon që të në Dembele në kohën kur u kanë Messi pas. Ish përmend. Po Messi u kanë edhe tash. Po jo, Edhe Messi ka mujt me konkurru për top Messi tartë. është 40 vjet gati. Shokoli Mos foli, po konkurron për top tartë prap. Messi me marr kupën e botës Jo, është kandidat jo, kryesor. për dallon topin e artë. shumë, dallon energjia. dallon, kampionatin botëror. 25, qëre. Jo, në dallon Messi që energjia 25 vjeçarit. Lojtar që ai mirë se ti e din kon e du unë. Qëre? Unë e du një lojtar që se ngjek Dallon energjia 25 vjeçarit, dallon energjia e 40 energjia dallon, ama Po, dëshira unë i për me kam fitu dhe 31 për me vjet, marrë nuk për nuk. vete. po dallojshin. Qëre, unë i kam 31 vjet. Po dallojke shkipu. Unë i kam 31 vjet, edhe unë ndryshim kam kur im kam 23-4 vjet. Bravo. Ndryshim tash. E vërtet. Ndryshim me kondicion me çdo sen. E po, veç varet Që të peshe kom pas, që të peshe kom pas. Si është përgatitesh në varesh. Jo. Ja. Dembele ka, është momenti që nuk ka lojtar si ka hije. Që kaq, edhe Mbappe. Është lojtar si ka hije. Jo. Dembele këtë parametrat i ka. Dembele kroson pa kur fa nevoje, bilem shuton ka njerë kur të kroson. E ku del, Po Dembele kur të shëton një golla i ka Ramin. A më mirë ke kjo, kur të kroson, shuton. po jo, du me thonë, qaq shumë, qaq fort, Hiç nuk ja... po, hiq nuk ka tamin me kërë, që me dit me rrok. Unë e po foli për perspektivës teme. Dembele tjetër, se për çato që e ngjon. Unë e që atë sa e kum këshyr, unë e di shka foli. Fansi kujna je kështu? I Barcelonës, Barcelonës, unë Dembele ka luajt në nga kjo Barcelonë. Si fansi i Real Madridit. Jo, fansi Barcelonës jam, edhe Dembele ka luajt në Barcelonë. Momentin që ja kanë dhënë topin, s'di sa herë. S'di sa herë në finale, në lojë kyçe Dembele ka huar. Me shumë raste ka. Po Kina se E, kanë kur ke, nuk hes. ka pas momente kur ai kroson, edhe e gjun, do më thonë, Audi tjetër. Qëre. Qa shumë keq kroson. Kina i moment kur Edhe nuk ka lojtar i fort. Po, Qëre, po, Messi po, ka po, ka lojtar dhënë. që ka marrë Messi topin e ka ka artë, dhënë që është i pula Zoti. pa kry. Ronaldo u kanë njëri që ka punu shumë. Ka punu, edhe Messi Edhe, ka punu vëllai. Jo, Messi ka punu, po ta jep Zoti. A dhe Vajle, është... mos na lënë që debatin. Jo, e veç pak se kam qef. Nani Ronaldo u shku në shtëpi, ai ky Messi është ka me Qëra. sholla pe çon në shtëpi Granit Xhaka. Vazhdojmë. Duhet edhe me çu. Duhet edhe me menu. A ban? Jo, mos interprej. Ah, okay. interprej. Ani se pe pëlqe bujarit, hajt. Vazhdoni. Po që më pëlqen, po është diçka që një lojtar që e merr topin e artë, ka kvalitet. Edhe më thonë se pula pa kryes, po më doket e arsyeshme. A mund mos me pas një sezon të mirë? A ko drejt, Edhe Ronaldo Gjeraj. s'e ka hecë A ko drejt, mos menim vetin o vlo, po çka e buj si papagall culte. Se tash ko gjau, A ko drejt më vlo me menu ndryshe për te ky. Po dhone, a kam drejt? A pan me menu qërë na qirë ka këne menu, Jo, be, jo, a ka ajo drejt. je e tërë me menu Ka ardhë koha që A menu, me- jo, qysh po thu tëre? A ka drejt edhe ti me mlon mu qysh me nëne? A, po, veç qysh Lem, po ale thu ti, veç lem, tregona- me ne edhe unë Veç të ne- tregona qysh po thu ti, edhe na Unë e pjeka thujmë, dhejm- Po, Robert, Ti ka drejt me fakte.